Arton Gjokaj, fitues I çmimit prestigjoz ndërkombëtar. Arton Gjokaj është fitues I çmimit prestigjoz Business Elite, 14 under 40 për Evropën Jugendore, ndarja e çmimeve prestigjioze që ndahet ekzekutive të biznesit dhe supermasëve të rinj të dalluar në arritjet e tyre në biznesin botror u zhvilluan në një darë gala në Stamboll të Turqisë. Ekonomisti I dalluar nga Tuzi, Arton Gjokaj, u përzgjon në mesin e 40 biznesmenve lider në moshën 40 vjeç më të dalluar në Evropën Jugendore. Gjokaj pjesë e kompanisë My World, kompani ndërkombëtare themeluar në vitin 2003 në Graz, në Austri. Sot kompania është rrjet në 5 kontinente, 56 shtete të botës me zyra qendrore në Londër, Angli dhe Graz të Austrisë. Ai është drejtori gjeneral I My World për Shqipërinë dhe për Kosovën.